Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Nga veprat e mira përveç obligimeve, që padyshim këto janë të detyrueshme për besimtarin si në këto ditë, por dhe jashtë tyre ditëve, ne po flasim që vepra e mirë përveç obligimeve janë ato që quhen gjërat vullnetare. Dhe në këtë rast po flasim për namazet sunet. Sunetet vullnetare ose nafilet që konsiderohen ose ato namazet që konsiderohen vullnetare. Kur realisht Zoti Xhelel Xhelaluhu namazet vullnetare e bën njeriu që nëse ai e shton, arrin dhe të fitojnë dashurinë e Zotit Krijuesit gjithësisë. Pra ne thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, hadith thot as-salatu khairu mawdhi'in faman istata'a an yastakthir falyastakthir. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, namazi është pozicioni më i dashur i Zotit. Pra është ky pozicion, është ky qëndrim më i dashur, më i bukur tek Zoti. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, kush ka mundësi të ashtoj shumë, le të ashtoj atë sa më shumë. Pra, sa më shumë na file. Apo si që thot mi hadith profeti Ali sallatu selam, thot, ma amila ibn Adem shejen afdalu minas salat. Nuk ka vepër më të mirë që mund bëj njeriu se sa falja e namazit. Dhe më pas thot morali i lartë, morali i mirë. Pra ndaj thot, kur një sahab i kërkoj profetit Ali sallatu selam një këshil, tha profeti Ali sallatu selam, alejke bi kethrat i sujud. Thot profeti Ali sallatu selam, o filan, shtoj sejzet shumë. Se thot, në çdo sejdë që ti bën, kjo sejdë thot vetëm se të ngren ty tek Zoti dhe gjithashtu ti fshin ato mëkatet e mëparshme që ti ke bërë. Pra që do thot, në këto ditët e Dhulhijhes është mirë që besimtari ta shtojë namazin vullnetar. Gjithashtu është mirë që në këto ditë ai të lexojë Kur'an, pra ta shtojë leximin e Kur'anit. Thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam për vlerën e leximit Kur'anit, sidomos në këto ditët që shpërblimi i veprave të mira është më shumë se në ditët e tjera. Thot profeti alayhis salatu selam, thot më i miri prej jush është ai i cili u mëson të tjerëve Kur'anin, kurse me hadith thot më i miri prej jush është ai i cili e mëson për veten e tij Kur'anin dhe më pas u mëson atë të tjerëve. Apo siç thot me hadith thot kush lexon një shkronjë nga libri i Zotit ka 10 sevape. Pra që do thot thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam nuk thën elif lam mim është një shkronjë, po secila prej tyre e shkronjën vetë, dhe secila ka shpërblimin vetë, pra 10 shpërblime. Gjithashtu në këtë ditë është mirë që të shtohet agjerimi. Agjerimi që është një nga adhurimet e bukura, por që në këtë ditë bëhet vullnetarisht, pra ata të cilët kanë mundësinë, siç thot njëra prej grave të profetit Ali sallallahu alaihi wasallam kur thot që thot i dërguar i Allahut i agjeronte 9 ditët e Dhulhijhes, sepse dita 10 është dita e Ramazan, është dita e Bajramit. Prandaj dhe këto 9 ditët sipas këtij transmetimit është që i agjeronte këto 9 ditë. Ai person i cili nuk i agjeron këto ditë, nuk prish punë, e agjeron të hanën dhe të enjtën. Nëse nuk ka mundësi dhe këto, atëherë mos harroj ditën e Arafatit, një nga ditët më të bukura, më të mira të vitit, siç kemi në natën e Kadrit, nata më e mirë e vitit, në këto 10 ditët është një ditë që konsiderohet dita më e madhe e vitit, që është dita e Arafatit. Prandaj thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, agjerimin e kësaj dite, pra ai i cili ka mundësi ta agjeroj, mos ta neglizhoj agjerimin e kësaj dite, thot profeti Ali sallallahu alaihi wasallam, yukaffiru sanat al-madhiya wal baqiya. Agjerimi i kësaj dite, Allahu xhelle xhelaluhu i fshin mëkatet e kaluara, të vitit kaluar, edhe mëkatet e vitit që vjen. Pra që do thot, një ditë agjerim të ditës Arafatit, Zoti Xhelel Xhelaluhu nga begatia e tij ia fshin mëkatet e vitit kaluar dhe atë vitit që vjen.